Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Pikë, edhe në këtë të martë, ku temperaturat duken disi më të larta krahasuar me një ditë më herët. E them këtë sepse sezonit të pushimeve po i vjen fundi dhe kjo verë do të marrë me vete çdo të thënë të bërë mbrapsht për t'u kthyer në shtator një qasje të re që imponohet më shumë se sa kërkohet për të shmangur keqkuptimin e kërkuar miratimin. Në politikë, gjithë vëmendjen e rrëmbeu takimi i kryeministrit në Pogradec me të tijtë e me batutat që lëshon në ekranin e televizorit ku shfaqej Diella si ministrja më korrekte e qeverisë. Në bulevard pritet të shtohet pjesëmarrja në protestë që nuk e preferojnë dhe luftojnë Edi Ramën në krye të qeverisë, por kohët e fundit duket se prej vapës e zhegut edhe brenda sojit ka të njëjtën pakënaqësi që më herët përzuri nga pjesëmarrja formatet politike. Në opozitë, janë të bindur se dobësimi i Ramës i forcon më shumë pozitat e një partie që më të rëndësishme se moralin e kanë dhe e mbrojnë, madje e vënë përpara zullumeve për cilat akuzohet si bashkëpunëtor në qeverisje. Por, përtej gjithë këtij realiteti, në rrugët e Tiranës, shumëkush që ecën më këmbë përballet shpeshherë me Redi Muçin, një deputet sa i ri, aq edhe i sulmuar për lidhje me oligarkët e marksistët e Arlind Qorrit. Unë e kam dëgjuar në parlament dhe nuk mund të mos e dalloj mes të tjerëve, teksa mundohet të bëj drejtësi qytetare për të pamundurit. Sonte, Redi Muçin e mirëpres në program. Faleminderit, Redi, që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën, Erion, është kënaqësi. Dua ta nis me pyetje direkte për të shmangur atë që përbën lajmin kryesor rreth jush, Redi. Ju jeni marksist? Sigurisht që jo, qartazi që jo. Dhe këtë e them nisur nga ajo që ne kemi shpalosur në zgjedhjet e vitit 2025, që ka qenë programi ynë politik. Gjë që pakkush, për mos thënë që askush tjetër se ka bërë, sigurisht askush në ato përmasa dhe në ato detaje. Në 177 faqe, mos gabohem, apo jo? Pikërisht, pra, ku jemi përpjekur që të shprehim, si thuash, ato ndryshimet imediate që për cilat ka nevojë Shqipëria, por njëkohësisht të shpalosim një lloj vizioni për atë se ku duam që të shkojë Shqipëria. Tani kushdo që ka marrë mundimin minimalisht të lexoj, le të themi vetëm hyrjen e programit, do ta kuptoj që po flasim për si thuash, ekonomi tregu, madje i vëm theksin konkurrueshmërisë në treg, nëse përmendim faktin që ekonomia është në duart e oligarkëve, do të thotë se ka mungesë konkurrence, pra nuk bëhet fjalë për një treg të lirë. Sigurisht, duke qenë një subjekt i majt, i vëm theksin edhe rëndësisë dhe rolit që duhet luajë një shtet zhvillimor, siç e quajmë ne, në ekonomi, në mirëmbajtjen dhe ngritjen e institucioneve publike, edhe shumë çka tjetër. Kështu që qartazi bëhet fjalë për një qasje të socialdemokracisë perëndimore, le ta quajmë, ose skandinave, dhe as pak të një modeli marksizmi, në qoftë se do të duhet të riktheheshim në shekullin e shkuar për të folur pastaj për përmbysje të rendit kapitalist, nuk e di se çfarë nënkuptojnë ata që na akuzojnë sikur jemi marksistë. Pra, ata që ju akuzojnë, ju e shihni më shumë sikur e bëjnë me kast, nuk arritën të kuptonin programin tuaj qeverisës, nuk e lexuan ndoshta, apo duan domosdoshmërisht t'ju lidhin me një pikë reference të largët për t'ju përshtatur realitetit? Unë mendoj se bëjnë qëllimisht dhe duan pikërisht na lidhin me një të shkuar deri diku të dhimbshme të shoqërisë shqiptare, që është ajo që kemi kaluar, le të themi, në sistemin e shkuar. Dhe jam i bindur që e bëjnë qëllimisht, sepse siç thash, nuk vjen, le të themi, nga njerëz të cilët janë të shkëputur nga realiteti politik dhe janë të paaftë të kuptojnë, le të themi, leximin e një programi politik, por njerëz të cilët e bëjnë qëllimisht pikërisht për të influencuar qytetarin e thjeshtë, i cili ndoshta nuk e ka kohën ose vullnetin ose mundësinë fundja për të hyrë dhe për të lexuar, për të kuptuar tamam se çfarë është Lëvizja Bashkë. Është thjesht një propagandë, do ta quaj kështu, e qëllimshme baltosje. Megjithatë është diçka që me kalimin e kohës po kuptohet, besoj unë, nga qytetarët. E qartë, Redi, ju sa kohë keni në Lëvizjen Bashkë? Në cilin vit jeni bashkuar ju? Unë jam bashkuar që në nisjen e saj, pra që në momentin e ngjizjes saj, le të themi, që ka qenë ngjarjet që pasuan 21 janarin e vitit 2011, kur, le të themi, u bë një thirrje në rrjetet sociale për të mbledhur e për të diskutuar mes njerëzit të cilët nuk i kisha takuar kurrë më parë, dhe që prej andej pastaj shumë kush U largua, shumë të tjerë erdhën, u diskutua, u vendos për të ngritur një, le të themi, organizatë politike që quheshim atëherë, më tepër për të qenë aktiv në, le të themi, jetën sociale të vendit përmes aktivizmit, në kauzat studentore, në kauzat punëtore, sa herë ka qenë rasti, për shembull, për të mbrojtur parqet, për të mbrojtur hapësirat publike. Dhe eventualisht nga viti 2011 deri në dhjetor të vitit 2022 kemi funksionuar si një organizatë, le të themi, aktivistësh. Dhe në dhjetor të 2022, pra, pikërisht vendosëm që të ndërmarrim hapin për të kthyer në parti politike, për të hyrë në zgjedhjet lokale në Tiranë, pra, që u mbajtën në vitin 2023. E qartë. Megjithatë, për t'u kthyer disi programit tuaj, unë e kam shfletuar, janë ndër ata që kam tentuar të kuptoj çfarë shkruani, më shumë se sa çfarë thuhet lart e poshtë, por në atë program aq voluminoz, gjithsesi edhe un kam disa pikpyetje. Pra, kur shihja gjithë këtë sulmin tuaj ndaj oligarkisë, sikurse e quanit ju, të mirës së përbashkët, konfliktin mes kapitalit, kapitalistit, punonjësit, pse kapitalizmi është kështu apo është ashtu, dhe oferta që bënit ju për një Shqipëri më të mirë, më pranë atyre që janë në nevojë, më të drejtë ndaj atyre që kërkojnë drejtësinë, unë kisha përshtypjen, ose e krijova unë përshtypjen, që kërkohej një energji shumë e madhe për ta bërë realitet. Ju, teksa e keni shkruar atë libër, më saktë, sepse është i madh, a morët në konsiderat koston që donte dhe sa kollaj do duhej qytetari, votuesi, t'ju vinte afër ideve tuaja për atë lloj Shqipërie? Shiko, me të drejtë the që idetë që propozohen në atë program janë ide të cilat kërkojnë një energji të madhe për të realizuar, për të kthyer në realitet, dhe ne e kemi të qartë këtë gjë, sepse në një farë mënyre që të reformosh dhe të, në pikën ku kemi arritur, do thoja, të rithemelosh qoftë institucionet publike, qoftë mënyrën e funksionimit të ekonomisë, qoftë drejtimin që ka marrë vetë ekonomia, do do jo vetëm një punë kolosale, jo vetëm një punë të shtrirë ndër vite, por edhe përfshirjen dhe vullnetin, do them unë, të një pjesë shumë të madhe të shoqërisë shqiptare. Pra, jo thjesht vullnetin të shprehur në letër të një grupimi, të një partie politike siç jemi ne, por do duhet që përmes tij të bindim dhe të sjellim, si thosh, në anën tonë pjesën dërmuese të shoqërisë shqiptare për të punuar dhe për të bashkëpunuar së gjithë së bashku, pra, drejt këtij vizioni, drejt këtyre rregullave të reja të lojës, le të themi, që parashtrojmë në program. Dhe sigurisht jemi të ndërgjegjshëm për këtë gjë, veçse kemi nga ana tjetër dhe bindjen se kjo është rruga e duhur që duhet të ndjek shoqëria shqiptare brenda logjikës të objektivave që i ka vendosur tashmë prej kohësh, do të qoftë kjo në integrimin në Bashkimin Evropian, qoftë funksionimi i tregut të lirë, siç e përmenda, pra. Por nga ana tjetër edhe ndërtimi, për shembull, një sistemi të mirëfillt arsimor ose ndërtimi i një sistemi shëndetësor i cili mungon, funksionimi pensioneve, fondi ju keni shumë kauza që keni ndjekur. Pa dyshim. Po mund të këtu të listoj gjëra gjatë, fakti që kemi pasuritë e nëntokës, nafta, kromi, bakri, mineralet e tjera, mënyra se si janë shpërdoruar dhe, të themi, shfarosur ndër vite. Fakti që do duhet të jepet zgjidhje edhe problemit të banesës, pra që kemi ndërtimin e këtyre kullave që janë tërësisht të pa aksesueshme, le të themi, nga qytetari klasës së mesme shqiptare, nuk po themi të pashitshme, sikurse rezulton sot që flas. Po, pjesërisht të shitshme për shkak të parasë që qarkullon dhe procesit të pastrimit të parave, që besoj do kemi dhe mundësi të flasim. Pra, një sër masash të cilat, si thua, do duhet ta riorientonin, do them unë, edhe mënyrën se si investohet kapitali në ekonominë shqiptare. Pra, fakti shumë që s'kemi thuajse fare investime të huaja në ekonominë shqiptare është problematik në vetvete. Kështu që është një vizion i ri, është një vizion që ne shpresojmë se jemi, si thua, duke vendosur gurin e parë dhe që pastaj do shtyhet përpara përmes një konsensusi në shoqërinë shqiptare, pra nuk është një transformim që realizohet nga sot nesër thjesht nga vullneti i mirë i lëvizjes bashkë. Redi, ju sot po provoni opozitarizmin. Teksa jeni vetëm në atë parlament që përfaqësoni logon tuaj, me të drejtë nuk e gjeni veten të atashuar me të tjera logo apo interesa që gëlojnë brenda ulseve të parlamentit. Mirë po, sot jeni një. hap afër qeverisë, afër mazhorancës. Në këtë këndvështrim, a ju duken gjërat më ndryshe se sa dje kur ishit jashtë parlamentit në rrugë, teksa kundërshtonit, kritikonit çdo gjë të kësaj qeverie, mos ndoshta nga aty afër ka disa gjëra që për shkak të kushteve, historisë, momentit, nuk bëhen realitet? Jo, nuk besoj, unë do thoja që në qoftë se nga pikëpamja fizike, unë si përfaqësues i Lëvizjes Bashkë jam më afër, le themi, jo, fizikisht gjithmonë, fizikisht kolegëve të Partisë Socialiste. Se mendërisht e di që jeni diametralisht të kundërt. Jo, po do thoja edhe këtë gjë që ka qenë edhe një zgjedhje e jona që të ndërmarrim këtë hapra për të hyrë brenda sistemit, le themi, pluralist partiak, për ta luftuar më mirë, le të themi, atë që është partia në pushtet. Dhe këtu fillon çudia, sepse ju në fund fundit po përballeni me një parti që është e majtë, përfaqëson të majtën shqiptare, por teksa shikon formën e qeverisjes që kanë zgjedhur ata dhe formën që propozoni ju për qeverisje, duket sikur nuk kanë lidhje njëra me tjetrën për të qenë të majta. Është shumë e vërtetë kjo që evidentove, Erion, pikërisht sepse qëllimi ynë ka qenë që të vendosim theksin tek fakti që në Shqipëri nuk ka realisht një parti të majtë. Partia Socialiste dikur ka pasur, besoj, brenda saj figura edhe që kishin, le të themi, bindje të majta socialdemokrate. Megjithatë, sidomos pas asaj që quhet rilindje e saj, pra dhe me, si thua, ngritjen e një grupi të ri brenda Partisë Socialiste nën drejtimin e Edi Ramës, mund të themi se qartazi devijoi aq shumë djathta, sa që tashmë ndonjëherë duket Partia Demokratike sikur propozon nisma që janë më majta se sa vetë Partia Socialiste. Kështu që këtu qëndron edhe rëndësia e hartimit të një programi të zgjeruar nga ana jonë, pikërisht për ta evidentuar këtë dallim, pra që kemi ideologjikisht, konceptualisht dhe në mënyrën e të bërë të gjërave me Partinë Socialiste, që pretendon ose i ka ngelur ende, si thua, titulli si parti e majtë, por që qartazi nuk ka të bëj fare tashmë me qasjen e partive socialdemokrate të majta në botën perëndimore, le të themi kështu, kështu që. Po në parlament. A mendoni ju se e keqja e asaj partie, është vendosja e aksit të asaj partie, ka si burim vetëm Edi Ramën? Mënyra se si funksionon ajo parti, ku të gjitha kompetencat praktikisht i ka marrë përsipër një njeri që është Edi Rama, do thotë që edhe, si thua, përgjegjësi kryesor i drejtimit që ka marrë qeverisja e vendit dhe vetë funksionimi i saj si parti, pra është përgjegjësi e Edi Ramës, pra qartazi. Dhe nuk është thjesht problemi këtu për dallime konceptuale ose ideologjike, si më thënë, ka të bëjë me faktin që devijimi ka ardhur gradualisht, sigurisht, po përmes influencës dhe ndikimit që kanë pasur grupime të caktuara, oligarkë siç i quajmë ne, tek vetë Edi Rama, dhe që kanë bërë që mbar ekonomia e vendit të devijojë në një drejtim të caktuar, në kapjen pra të ekonomisë së vendit dhe eventualisht të shtetit, pra të hartimit të ligjeve në funksion të tyre dhe jo në funksion të të mirës të asaj që mund të perceptohet si e mirë publike. Dhe në këtë aspekt do thoja që edhe debati në parlament, në kuvend, pra nuk është një debat përmbajsor, një përplasje idesh, se ç'duhet të jetë më e mira, besoj unë, për shqiptar, por është kryesisht një qasje që qartazi kur vjen propozimi i një projekt ligji për shembull nga ana e qeverisë, kuptohet fare lehtë se për çfarë qëllimi hartohet, dhe në 90% të rasteve është në favor të kësaj që quajmë oligarki ekonomike. Dhe ajo që ngelet pastaj opozitës është thjesht të denoncoj, si thuash, këtë drejtim që ka marrë qeverisja e vendit, në një fjalë. Megjithatë, teksa tentoni që ju ta ktheni baltën që vjen ndaj jush mbrapsht, qoftë në foltore, qoftë nga ulsja ku ju keni vendin në parlament, shoh që sulmoheni kryesisht nga të vjetrit. Dhe besoj çdo media e ka vënë re në formatet e programeve politike që shpresa që kishim tek të rinjtë e Partisë Socialiste është kthyer në një memecëri që nuk po prodhon diçka. Juve jeni pedagog gjithashtu. Ju shqetëson prania në parlament e thjesht emrave? Ditën e sotme apo djeshme, mos gaboj, kryeministri Edi Rama nga Përmeti filloi të fliste me diellën apo jo? Duke i Në drejtuar Pogradec. Në Pogradec, pra, duke i drejtuar pyetja asaj se çfarë mendonte. Për ministrat e ndryshëm. Dhe mua më duket pikërisht sikur në mendjen e Edi Ramës, kabineti perfekt i tij do ishte një kabinet i përbërë nga shumë diella. Pra nga njerëz të cilët ose mundësisht programe AI të cilët i kthejnë ekon e zërit vet, si thua. Njerëz që për asnjë moment nuk e sfidojnë qasjen e tij, mendimin e tij. Të thonë: "Shkoj, se këtu e ke gabim edhe për standardet e tua", si thosh. Kështu që besoj që në këtë stad ku kemi arritur, ky është edhe momenti kur pushteti që duket sikur është absolut ose i përmbledhur në duart e një njeriu të vetëm fillon të shpërbëhet nga poshtë, si më thënë, sepse kur dëgjon vetëm ekon e zërit tënd, atëherë pikërisht e ke humbur edhe, si thua, lidhjen me realitetin dhe me atë që kërkojnë realisht ose aspirojnë qytetarët e një vendi që udhëhiqen prej teje. Kështu që këtë gjë e shoh shpesh edhe tek kolegët e Partisë Socialiste, si thua, që pavarësisht moshës së tyre janë aty thjesht për të përçuar ose përforcuar, si thosh, ekon e zërit të Edi Ramës, që për më tepër duhet të përmendur që nuk vjen thuajse kurrë në Kuvend, nuk është kurrë i pranishëm, pavarësisht se jemi republikë parlamentare dhe kryeministri do të duhet të ishte aty për të argumentuar, si thua, qasjet e veta dhe Aq më tepër në këto seanca të shkurtra kohore, ndryshe nga sa bëheshim më parë, ku kishte debat, kishte kohë për secilën palë, dhe sot duket se ka vetëm kohë për të votuar Partia Socialiste. Edi Rama dhe Pogradeci. Ndoshta zgjodhi një qytet shumë të urtë gjithashtu, ku e dinte që nuk do kishte kundërshti prania e tij në këto ditë të nxehta për pjesën dërrmuese të vendit, për të surprizuar në këndvështrimin socialist qytetarët me një tjetër platformë, pas asaj të bashkëqeverisjes, pas denoncimit për ndërtimet pa leje, një tjetër platformë që u propozua që prej Thethit aso kohe, kësaj radhe çdo kush do mund të shoh punimet e qeverisë, motivet pse kanë ngecur apo si po ecin dhe arsyen. Mirë po, çfarë nuk shkon sipas jush te kjo platformë dhe forma se si qeveria përpiqet t'i afrohet qytetarit? Pikërisht pra, problemi nuk qëndron te platforma në vetvete, por te ajo çfarë përfaqëson, si thua, platforma. Që në thelb është thjesht justifikimi për të thënë që duam të jemi më afër dhe më shpejt, si thua, tek problemet e qytetarit dhe tek dialogu, mund të themi kështu, me qytetarin, por që shqiptarët e kanë tashmë edhe një eksperiencë me eksperimentimin me këto platformat, pra siç e përmendët edhe ti, platforma e bashkëqeverisjes, Shqipëria që duam, ideja edhe e ministres Diella, pra. Është thjesht një lojë e cila në thelb nuk i ndryshon jo vetëm realitetin shqiptar dhe jo vetëm jetën e tij, po qartazi kuptohet që është thjesht një mënyrë për të tërhequr vëmendjen nga ajo që është thelbi i qeverisjes së Edi Ramës. Dhe thelbi i qeverisjes është kjo që kemi parë deri më sot, si thua, një ekonomi e bazuar kryesisht në dy shtylla, që ka qenë industria e ndërtimit, pra ndërtime pa fund, duke anashkaluar edhe vetë gjitha institucionet shqiptare, pra për të ndjekur procedurat, lejet e ndikimit në mjedis, arkitektët shqiptar, zgjidhjen e problemit, çështjes së pronësisë tokës, ku ndërtohet, shpesh herë shkatrimin e, si thua, objekteve që japin identitet për shembull qytetit, që ka qenë rasti i teatrit kombëtar ose i stadiumit Qemal Stafa, për të ndërtuar kulla, kulla kudo. Ku ka pasur parqe, ku ka pasur hapësira publike të gjelbra, të gjitha kthehen në kulla. Pra një drejtim ka qenë kjo, dhe këtu pastaj duhet flasim edhe për aludimet për pastrimin e parave të drogës. Dhe shtylla tjetër ka qenë turizmi masiv. Turizmi i cili sigurisht që ka sjellur të ardhura në vendin tonë, dhe i cili është mirë për ekonominë, por ama janë dy shtylla ku nuk mund të vazhdoj, si thua, e paqëndrueshme si model zhvillimor ekonomik në afatmesëm, le të them, ë, lëmë pastaj në afat gjatë. Kështu që nga ky aspekt do thoja që sado platforma të sajoj dhe të sjell në vëmendjen e shqiptarëve Edi Rama, nuk besoj se thelbësisht ka për të ndryshuar mendimin e atyre 100.000 protestuesve që në mes të qershorit e mbushën si asnjëherë më parë atë bulevardin Dëshmorët e Kombit. Më pëlqen që tek tuk nuk mund ta shmangni dot fjalën oligark. Dhe nuk është hera e parë. Unë ju kam ndjekur dhe në intervista të tjera, por natyrshëm pyes. Është lidhja Edi Rama oligark apo anasjelltas që është e keqja e këtij vendit, apo oligarkët janë thjesht persona që e dinë se pa Edi Ramën nuk mund të ecin përpara në biznes? Është një pyetje shumë me vend dhe mua më vjen mirë që më jepet rasti ta shpjegoj, sepse ajo që dua të shpeshherë ngatrohet ndoshta në qasjen e Lëvizjes Bashkë është ideja e oligarkut si një sipërmarrës i cili thjesht ka ca të ardhura më shumë se sa të tjerë, se i ka shkuar biznesi më mirë se sa të tjerë, që s'është fare kështu. Për mendimin tim, oligarkët nuk do duhet të ekzistonin në një shoqëri, por kjo s'do të thotë se duhet të ekzistojnë sipërmarrës të ndershëm, qofshin ata dhe mjaft të suksesshëm dhe të pasur, si thua. Pra, pse them që s'duhet të ekzistojnë oligarkët? Sepse që nga përkufizimi i termit oligark bëhet fjalë për sipërmarrës me fuqi ekonomike, të cilët influencojnë politikat e një qeverie, jo në të mirë, si thash, të mirës publike, por për interesin e tyre privat. Dhe jo vetëm kaq, por që është në dëm të interesit publik. Dhe kur është në dëm të interesit publik, atëherë është problematik e të cilën e vuajmë të gjithë së bashku. Po, por prap pyes, janë këta oligarkë që i mbivendosen qeverisë dhe kryeministrit në këndvështrimin tuaj, apo është e kundërta, që kryeministri po i përdor këta për të arritur vizionin e tij për Shqipërinë? Sepse nëse referohemi historikut të deri tanishëm dhe një libri të titulluar Albanian Files, këtu ka diçka që nuk shkon, sepse Albanian Files shkon përtej oligarkëve. Apo nuk është kështu? Albanian Files është, si thua, ai që ka bërë Edi Rama, që ka qenë që të ndjek pikërisht të vizionin e ndërtimit të rezorteve mega luksoze dhe të kullave luksoze sidomos në kryeqytet, duke përfshirë arkitekt të huaj, por që ndërkohë burimi i të ardhura që, si thua, ka shkuar për të investuar dhe për të ndërtuar këto vepra të mëdha inxhinierike ngelet gjithmonë i dyshimtë. Dhe bëhet fjalë ose për përfitimin e disa oligarkëve ose për pastrimin e parave të drogës, dhe këtë gjë nuk e them thjesht si dyshim që ngre unë, por nga dosjet hetimore të SPAK-ut, pra që u bën publike, le të themi diku pikërisht nga mesi i qershorit. Jo, tani, por prap këmbgul. Po. Ju vërtet mendoni që janë oligarkët që i mbivendosën? Do thoja këtë gjë, që në radhë parë oligarkët kanë qenë aty, disa prej tyre të paktën, edhe para Edi Ramës, dhe kanë qenë ata që kanë luajtur një rol për të influencuar edhe në qeverisjen e Berishës. Ajo që besoj bëri Edi Rama është që me ardhjen në pushtet në vitin 2013, me kalimin e kohës, sigurisht i bëri të tjerët, pra oligarkët i afroi rreth vetes vet, dhe që në atë moment gradualisht, si thua, ndoshta ishte ai i cili kishte, si thua, mbivendosej në mënyrë më imponente ndaj tyre, por që sa më shumë si thua, varet pushteti i Edi Ramës nga ndikimi që kanë parat e oligarkëve, të mediave tyre, të momentin e financimit fushatës, tek ardhja në pushtet ose qëndrimi në pushtet i Edi Ramës, atëherë kuptohet që bëhet fjalë për një lloj simbioze të një ekuilibri të brisht, pra që nga njëra anë edhe Edi Rama nuk guxon, le të themi, që ta prish muhabetin me oligarkët, nga ana tjetër dhe oligarkët, për shkak se kanë përfitimet e tyre nga qëndrimi në pushtet i Edi Ramës, dhe ata përpiqen të ruajnë një lloj kompromisi me të. Pra, është një simbiozë, do thoja unë, që qartazi shpesh herë, ndonjëherë anon nga njëra anë, ndonjëherë nga ana tjetër, nuk e kemi të qartë për shembull si në stilin putinist, sepse edhe në Rusinë e Putinit qartazi ka një, le të themi, udhëheqës shteti që ndron mbi oligarkët, dhe këtë ka dëshmuar shpesh herë. Është një video e shpërndarë së fundmi madje ku njërit prej kryesorëve në Rusia i e detyron që të vi dhe të firmos marrëveshjen me shtetin, sepse ashtu i vinte më përmbar atij. Redi, ju dhe Lëvizja Bashkë keni tentuar t'i shkoni deri në fund hulumtimit se kush ndër oligarkët që quani ju është më i rrezikshmi për vendin? Me i rrezikshmi nuk them domosdoshmërisht vrasës, por ai që përthith më shumë të ardhura, monopolizon resurset edhe gjithçka që njihet në botën ekonomike. Përsëri është çështja që, do të thënë, si do ta përkufizonim një oligark, është kjo që them me pak fjalë, ai që monopolizon resurset në ekonomi, pra, ose që nga ana tjetër përfiton edhe nga veprat infrastrukturore që mund të ndërmarrë një qeveri, pra për të cilat paguan shteti shqiptar. Patjetër, po e di pse ju a bëra këtë pyetje, sepse në çdo transmetim tjetër unë shoh që nga Lëvizja Bashkë tentohet që të emërtohen oligarkët. Dhe unë po ju a jap mundësinë që ju të shkoni dhe të shprehni deri në fund atë, dhe shoh që nuk po dilni dot tek një emër që sipas juaj është ai që ka Rrëmbyer më shumë lek nga buxheti i shtetit, më shumë pasuri nëntoksore apo mbitoksore shqiptare dhe që duket si një e keqe që mund të menaxhohet ndryshe, se nuk kam pse të shkoj. Unë mund të bëj një listë me emra, sepse më duket sikur duke fokusuar të gjithë problemin tek një individ i vetëm. Pra, janë të gjithë të një trajtshëm lista me emra. Po, në qoftë se, për shembull, deri dje Samir Mane kishte minierën e kromit kryesore në Bulqiz, pastaj ka përfituar nga veprat infrastrukturore të qeverisë me Belinda Balluku, me Edi Ramën, para tij edhe të Sali Berishës. Shefqet Kastrati, për shembull, ka monopolin e naftës. Gjithë naftën që ja hedhim makinave tona është naftë importuar nga Kastrati. Shkatrimi i rafinerisë së naftës së Ballshit, për shembull, është 1/3 e tregut shqiptar që zije nga nafta shqiptare dhe që nuk zihet më. Pastaj mund të emërtoj këtu plot oligarkë tjerë që janë këta, si thua, ata që i marrin gjitha tenderat publik të ndërtimit, qoftë nga fusha tek Salillari, tek nuk e di, Ulaj, tek pra një listë e gjatë, kështu që mund të rrim këtu gjatë për të thënë, po, për të thënë se cili është më i ligu prej tyre, nuk më duket sikur do arrim ndonjë përfundim. Po që shumë kush me atë interesin e vet. Edhe në studion televizive un kam parë njerëz që kanë drejtuar gishtin edhe ndaj jush, si një ndër oligarkët e këtij vendi. Më pëlqen qasja që keni tek përgjigja që doni të jepni çdo kujt që përpiqet t'ju bëj pis. Dhe jo më kot ju kam sot këtu, sepse unë vërtet ju kam vlerësuar kur ju shoh që vozisni qoftë me bicikletë, por shumicën e kohës në këmbë, aq më tepër në këto ditë të nxehta, dhe ju nuk keni asnjë bicikletë elektrike, sikurse sot është bërë e udhës ndër pjesën ndërmuese. Jam kundër idesë së bicikletës elektrike, po ky është muhabet tjetër. Po, sepse ndoshta dikush do ju akuzoj tani që jeni kundër zhvillimit. Çfarë marrëdhënie ka Redi Muçi me elektoratin e tij? Do thoja që përpiqem maksimalisht që kem një marrëdhënie të drejtë për drejtë, për shembull, numri im i telefonit është i hapur në rrjetet e mia sociale, që mund të më kontaktoj në telefonin tim personal kushdo. Përpiqem maksimalisht që të mos ndryshoj asgjë në mënyrën time të jetesës, në atë që kam bërë para se të vendosesha në pozitën e deputetit të Shqipërisë, që nga përdorimi i bicikletës deri te veshja ime, të gjithçka që ka të bëjë me jetën time të mëparshme dhe që vazhdon të jetë, shpresoj, e njëjta për një kohë të gjatë. Dhe që atë punë që kam bërë kur kam qenë thjesht një aktivist i thjeshtë i Lëvizjes Bashkë, pra në qasjen ndaj njerëzve, ndaj problemeve të tyre, ndaj tentativës për të jo thjesht për të dhënë një përgjigje, si thua, që t'i ngushëllosh, po për të përpjekur që së bashku në organizimin sipër të gjejmë një mënyrë. Jo t'ua ndjesh hallin vetëm, por edhe të gjesh një zgjidhje, sepse shpesh herë, domethënë, problemi shoh unë me mënyrën se si çka ka qenë figura e deputetit dhe vazhdon të jetë, për fat keq, në Shqipëri, është që thonë që shko me një telefon unë ta zgjidh hallin. Po si funksionon ka kështu? Nëse nuk funksionojnë hallkat dhe institucionet publike të cilat qytetari duhet të ndjek për të shkuar në fund problemit të vet, pse u dashka që këtë gjë ta zgjedh ose ta zgjidh pra deputeti dhe telefoni i deputetit? Kështu që qasja jonë ka qenë gjithmonë mënyra se si duhet organizuar komuniteti, nuk e di, sindikata, grupet studentore për të ushtruar presionin e duhur për të arritur te zgjidhja, më shumë se sa për të hequr sikur zgjidhjen e kanë xhep deputeti, si thua. Më shumë se zgjidhja e deputetit, ne shqiptarët të dim të gjykojmë nga mënyra si përshfaqemi. Dhe deri më sot, paktën në historinë e Shqipërisë, është mësuar që deputetët kur vinë kanë një makinë të madhe, vishen me kostume të shtrenjta, mbajnë parfume të markave të njohura e shumë çka tjetër. Redi është njeri i zakonshëm. A ju ka bërë kjo të humbisni pikë në sytë shqiptarëve vetëm pse dukeni sikur s'keni rregulluar veten, apo ajo shprehja "O doktor, shëro veten dhe pastaj të tjerët"? Shiko, në radhë parë unë duhet të them që sigurisht që duke qenë unë vetvetja, besoj se i flas një pjesë ndoshta të elektoratit që është pjesa më rinore, do thoja unë, jo, më pak tradicionale. me idenë e politikës, me idenë e politikanit se çfarë duhet të jetë dhe se si politikani do duhet ta shpërfaqi statusin e vet apo jo, edhe nëpërmjet mënyrës së veshjes ose, siç the ti, parfumit shtrenjtë të makinës e me radhë e me radhë. Më duket se në politikën bashkohore gjithnjë më tepër me politikanë të rinj që kemi parë dhe në botën perëndimore shkohet drejt të qenit vetvetja dhe kjo rezonon më shumë tek një pjesë e elektoratit të të rinjve dhe që shpresoj shumë që mos keq interpretohem në këtë që jam dhe në këtë që shfaq, si thua, në jetesën time të përditshme, sikur po e bëj në mënyrë të qëllimshme, si pjesë e një strategjie kështu për t'u hequr, sikur dua vishem kështu, po nga ana tjetër jam ky oligarku që i kaloj pushimet nuk e di se ku, domethënë. Sepse ekzistojnë edhe teori të tilla, me pak fjalë, por që mendoj që ashtu siç Lëvizja Bashk synon të jap një qasje modernizuese, le ta themi, në politikën shqiptare, kështu jo thjesht unë, po kushdo prej nesh në Lëvizjen Bashk kemi, aq më tepër duke qenë edhe një subjekt i majt, kemi qasjen për të qenë, si thua, sa më pranë qytetarit edhe në mënyrën se si sillemi vet, pa qenë e nevojshme që të reflektojmë një lloj pushteti ose një lloj superioriteti të rrem sigurisht që tentojnë të bëjnë shumë prej tash kolegëve të mi në kuvend. Sa antar ka Lëvizja Bashk? Po, tashmë duhet të jemi diku te 10.000 antar, domethënë 10.000. Në Shqipëri dhe në diasporë. A është shtuar numri me protestën në bulevard? Po. Më protesta ka pas një efekt pozitiv në qasjen ndaj Lëvizjes Bashkë përgjithësi dhe edhe ndaj antarësimeve eventualisht. Po. A jeni ju ndër organizatorët e protestës? Jo, as pak, në asnjë ditë kemi qenë organizator, po do thoja që organizator të mirëfillt protesta nuk ka pasur, ka pas grupime të ndryshme që merrin përsipër, le të themi, detyra të ndryshme logjistike, domethënë që duheshin çuar përpara. Kemi parë nga pikërisht këta që janë grupi i mikrofonit, për shembull, që ka pas një konsistencë të admirueshme për faktin që ka qenë çdo ditë i pranishëm në organizimin e protestës pra në shesh, ndërkohë që roli i Lëvizjes Bashkë ka qenë thjesht aty për të mbështetur protestën, për të qenë për ditë sigurisht i pranishëm në protestë si grupim, me korin ton, me banderolat tona, me thirrjet tona, me qasjen ton për të tërhequr, si thush, sa më shumë njerëz që si thuash, duan të jenë pjesë e protestës dhe për të dhënë një lloj ngjyre protestës që një lloj A ka thirrje në protestë që nuk i shkojnë për shtat profilit tuaj apo që ju si deputet i Lëvizjes Bashkë nuk e gjeni të përshtatshme të thirret në bulevard? Shiko, vetë fakti që protesta përbëhet nga grupime, nga qasje me ide nga më të ndryshmet, sigurisht do thotë që disa prej tyre nuk na pëlqejnë neve ose ndonjë prej thirrjeve tona nuk mund t'i pëlqejë dikujt tjetër. Megjithatë që të, si thua, të rri dhe të komentoj se cila thirrje më duket e papërshtatshme, nuk më duket diçka që, si thua, ja shton pjesëmarrjen protestës, po E qartë. Po ju lehtësoj unë pyetjen. A jeni dakord ju me burgosjen e Ramës dhe Berishës që kërkohet në të? Do thoja që nëse flasim në terma ligjor, qartazi kompetencën për të çuar në burg këdo prej qytetarëve Shqipërisë e kanë sistemi gjyqësor apo jo. Por që të hetohen, të merren si të pandehur nga SPAK-u dhe të përballen me drejtësinë, për këtë sigurisht që jam dakord. A mendoni ju që SPAK po bën sa duhet punën e tij? Sa duhet në pritshmëritë që kanë shqiptarët? Jo, sa duhet nuk është pritshmëria jonë, se ne kërkojmë dhe qiq rran hell, por sa duhet në bazë të kapacitetit njerëzor dhe efektit kohë, se këto janë dy boshtet në të cilat lëviz. Shiko, këtë është e vështirë realisht që ta vlerësosh. Me fjalë, kushdo, domethënë, që ka një mendim të vetin sa i përket vështirësive objektive me të cilat përballet, si thua, sistemi i drejtësisë, qoftë SPAK-u, qoftë GJKKO-ja, është vështirë të gjykohet nga jashtë, si thua. Sigurisht pritshmëritë e njerëzve janë ato që janë dhe sigurisht, por që se sa është në ç'pjesë janë të realizueshme apo jo për të çuar përpara një hetim për shembull ose për të marrë të pandehur figurat të politikës shqiptare, është vështirë ta thuash se sa këto gjëra mund të realizohen dhe sa janë të pamundura aktualisht, me fjalë. Kështu që prandaj është pushteti i pavarur. Cila është pjesa më frymëzuese sipas jush e kësaj proteste? Atëre, fakti që kjo është një protestë e paprecedent në skenën 35 vjeçare shqiptare, me një fjalë, për disa arsye, sepse mund të hiqen disa paralele qoftë me Protestën kundër importimit të armëve kimike në Shqipëri, qoftë me protestën studentore të vitit 2018, por duhet kuptuar që këto ishin protesta specifike të një tematike specifike, pra, apo kërkonin diçka aty për aty të nga vetë qeveria, qoftë edhe studentore që ishte në lëmin, le të themi, të arsimit. Ndërkohë që protesta që nisi me ngjarjen e Zvërnecit nuk kufizohet vetëm tek projekti në Zvërnec, pra, pikërisht sepse që në ditën e parë është kërkuar dorëheqja e qeverisë, sepse Zvërneci në një farë mënyre përfaqëson gjithë modelin, përmbledh brenda saj gjithë që nuk shkon me qeverinë e Edi Ramës, që nga çështja e pronësisë së banorëve lokal, me atë që pretendon se është banori legjitim i tokës, tek burimi i financimit, tek ndërhyrja, le të themi, në një zonë mjedisore, ambientale të mbrojtur, pa bërë asnjë studim, pa i dhënë llogari askujt, tek rrethimi me tel me gjemba pa marrë leje, tek mënyra se si u sollën këta që u quajtën polici private, a nuk e di se çfarë, me banorët lokal, pra tek paaftësia dhe mungesa e ndërhyrjes së policisë së shtetit që ishte atë ditë e pranishme në protestë, pra të gjitha këto bashkë në një farë mënyre përbëjnë modelin tipik që e ka karakterizuar qeverisjen e Edi Ramës në këto 13 vite. Dhe për rrjedhojë protesta në vetvete ka mbartur që nga dita e parë, siç thash, për thirrjen për dorëheqjen e qeverisë dhe për shpërbërjen e këtij modeli politik dhe vendosjen të një standardi të ri në politikën shqiptare, që do ishte standardi kur përmes protestave masive qytetare kemi dorëheqjen e qeverisë dhe hapjen e procesit zgjedhor, të zgjedhjeve parakohshme. Pra, këtë gjë nuk e kemi parë në këto 35 vjet dhe nëse realizohet nga protestat do ta konsiderohet si një standard të ri. E qartë. A ka një të përngjashme mes Baks Rrjollit dhe Zvërnecit apo janë raste të Jo, veçanta? pa dyshim që sigurisht që ka. Sigurisht që ka. Dhe unë do thoja madje që rezistenca që kanë bërë banorët e Baks Rrjollit ndaj, si thua, pretendimeve të tyre, pra se ngjashmëria e parë është e fakti që si banorët në Zvërnec ashtu dhe ata në Rrjoll pretendojnë se kanë të drejtën mbi pronësinë e tokës dhe të dyja palët ose të dy grupimet, dy komunitetet janë prej vitesh të zvarritura për gjykatat në shkallë të ndryshme, nga shkalla e parë në apel e me radhë, dhe që ndërkohë përmes ligjeve që të hartuara nga qeveria e Edi Ramës i është dhënë prioritet, si thua, investimit që do bëj për një projekt të madh njëri apo tjetri, ndërkohë që banorët ngelen, si thua, me gishtin në gojë. Dhe fakti që banorët e Rrjollit kanë reaguar në atë mënyrë që kanë reaguar, si thua, për muaj e muaj të tërë, pra fakti që janë përballur edhe me policinë private, edhe me policinë shtetërore, për atë që ata e konsiderojnë të drejtë tyre, besoj se ka qenë një faktor kyç dhe pozitiv që të sjell reagimin e qytetarëve të Zvërnecit, e banorëve të Zvërnecit, pra dhe eventualisht reagimin e qytetarëve të Tiranës në protestën që tani po shkon, mos gaboj, në ditën e 87. E qartë. A keni ndonjë të përbashkët ju dhe Partia Demokratike? Ju nënkuptoj lëvizjen. Po në çfarë aspekt, për shembull? Në parlamentarizëm, në kauza? Shumë e vështirë që të gjesh një gjë të përbashkët, qoftë në parlamentarizëm, për faktin që Partia Demokratike shpesh herë unë e kam quajtur një lloj kështu radikaliteti i shtirur, pra, sepse fakti që përplasen edhe me forcat e gardës në parlament, fakti që duke vepruar në mënyrë antiparlamentare, le të quajmë kështu, pezullojnë ose ndërpresin seancat plenare kur duhet të vlende më shumë argumenti i forcës dhe jo forca e argument, fal, forca e argumentit dhe jo argumenti i forcës. Bën që mos gjejmë ndonjë pikë kontakti, po nga ana tjetër edhe në politikat e tyre, edhe në rastet kur kanë organizuar ata vetë protesta, pra fakti që protestat gjithmonë mbylleshin me molotov, që mund të duken sikur si një akt më radikal. Në fakt, më radikal rezulton një protestë paqësore qytetare që vazhdon për një kohë të gjatë, që përmban brenda saj grupime ndryshme, se sa protesta e një partie politike që her pas here, si thua, inskenon edhe skena dhune, me një fjalë. E qartë. A gjeni ju të përbashkëta mes opozitës demokratike dhe mazhorancës socialiste? Ashtu si thash pak më parë që ekziston një simbiozë mes pushtetit Edi Ramës dhe oligarkisë, unë jam i bindur që ekziston një simbiozë mes Edi Ramës dhe Sali Berishës. Pra, kjo simbiozë qartazi dëshmohet edhe në parlament, por do thoja që tashmë Edi Rama është i sigurt në faktin që pra i kohë sa alternativa kryesore ndaj pushtetit të tij është Edi Rama, ka një bazë mbështetësish. të sigurt, pra, të cilët për shkak të asaj që ka përfaqësuar Sali Berisha në vitet e qeverisjes së tij, do votojnë gjithmonë Edi Ramën, dhe që unë besoj edhe që Berisha e ka kuptuar tashmë se nuk mund ta realisht ta sfidojë ndonjëherë pushtetin e Edi Ramës dhe që ka pranuar të jetë në rolin e partisë kryesore në opozitë, si thuash, në parlament dhe të her pas here të inskenojë këto skenat e përplasjes, si thuash. Dhe në këtë simbiozë, këto dy forca që kanë qenë në politikën shqiptare për 35 vjet, synojnë të vazhdojnë të jenë. Dhe sigurisht që ndjehen të sfiduar, do thoja unë, nga hyrja në skenë e partive të reja politike, një prej tyre siç është, pra, Lëvizja Bashkë. Redi Muçi, shumë faleminderit që ishit sonte Ishte kënaqësi për mua. Uroj të jeni ndjer komod në formën e pyetjeve që u parashtrova dhe pse jo ju mirëpres sërish në të ardhmen. Me shumë kënaqësi. Faleminderit dhe një. Faleminderit. Qëndroni, sepse do të flasim pak tani më shumë për opozitën dhe mazhorancën dhe atë që prodhoi apo u përshfaq në takimin e Pogradecit. Na ndiqni.